Tanzeri Ormond bile me na po i kuku për mi kry. S'na ka po. S'na ka po policia për mi kry e potëm. Edhe tjetri. Qyre mëre. O, e. Po, shëndetje gjithve. Une jam Jusufi. Kjo gabi sot i nga rikësi me një video. Me një video tjetër GTA 5. Sot jenë rikëthy me një video tjetër GTA 5 online në këtu. Sot e kena një challenge me bo une me Jusufin. Do më thënë une dhe Jusufi kena më bo hajnë me shku mi vjedh 3 supermarketa pa armë edhe pa kell. Këtë kene murat nësa prinur mi anis videos. Do më thënë që edhe jena bo tamam si hajnë. E kena qitë këtë shalin, syzat edhe kapuqin. Armë nuk kena mi përdor, ishku gjithë kena me përdor. Do më thënë jena që tu. Ta është ju kalëgjë unë e juve qysho challenge-i. Do më thonë kena mu konë qështu në kom pa kërë. Edhe kena mi vjetë 3 supermarketa. Momentin që vjetë në një supermarket, ka me ardhë 2 yllat policijet ose një nuk e di sa. Edhe na kena mu munu në kom me ikë. Do më thonë, mas pari kena me vjetë dhe do. Atere kena me shku qëknejt e poshtë. Qëknejt, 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 qëknejt. Atere, Katali Jusuf, qëknejt i bje rrugët e poshtë. Ne, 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 up, drejt. Edhe kena me shku me vjetë marketin e dytë. Pi marketin dytë kena mi ka uj, ka uj, ka uj, ka uj, kena me dojnë që knej, që knej, te rruga knej apet edhe kena mu afru, do më thënë të supermarketi i tret. Pi supermarketi i tret kena mu këthy qëtu në tunel, do më thënë edhe qëtu me mujt mos me nazon policia, shpreso që nuk në dështon edhe shkojmë gjaty edhe zojmë, do më thënë, në na hojkë policia. Na him të ashtu, për do më thënë... A bën unë porën? Supermarketin e porë une ku me thë Jusuf. Mirë mrama, si e një ajni mirë, po jo mi interesun diçka që tu ofër me ardhë, po... Po vi, po jo, që ta që të gjipë që të pare. Uuu, tre ylla, kuku, tre ylla me një herë. E, ma shpe, vjedhë pare, vjedhë, vjedhë, vjedhë. Vjedhë pare, kuku. Uuu, miliona, miliona. Oj, shumë zora, Jusuf. Aha. Shumë zora me tre ylla të policisë, vetëm na... Edhe dhe ylla, edhe dhe ylla, pas ylla. Ka dole, Jusuf. Ka dole, farë 5 ylla, 5 ylla me vjetë supermarketa. A, helikopteri ma si erdi, shkum nga Jusuf. S'kena me mujt, na me i... Po, unë të shkum. Ka me në dështu, Jusuf, aaaaaa, na povin. Valoj, na kanë po. Ku, ku, tash? Jo, mërë, qëfar ti s'kena shonca me pështu nga pi helikopteri, që po nga gjund? Po, a dhe me kërë doj? Me kërë, leto, Jusuf, ne po thëmë, kom me vjetë, se me... Me kërë, që, ka dole, hajde qëtu. Hajde qëtu, në ikëm doko të policijes pak. O, po vjen, po vjen! Nash, nash, ne t'vjen, nash, qëtu t'hinë. A, ku na po në bre? Ku na po be ky? Hajde isholla nuk nashe. Na ka po, valla, na ka po. Nalu, uuu, që po vjen policija! Qire ku po vjen policija! Ik! Se mërë që ka që zorë, tre ylla për me vjellin supermarket, kjo su normal, ej. Ha, i kam dohët. Hajde, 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 ishalla s'na shojnë. Ishalla s'na shojnë. Inqtu, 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 garash, garash, garash. Bravo. Hop. Mira, që të njerë. Ta është dhe ta hekën policia. Ka dalë, Jusuf, prit në tekën njerë. Mëndë e pra. Njerë në tekën, atërë shkëm të supermarket i dytë. Po vjen, Ka dalë, Jusuf, se tre ylla policis shumë zorë është një grupa. Po në lypin. Ata zesu nga gjojnë ata që anej po shkojnë. Po minojnë që anej nga jena. Miro puna, miro puna, kënej policia s'po vje. Kuku po vje, pa shas zotin po vje. E, ashtë të shkote, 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 Jusuf, Jusuf, Jusuf. O, s'po hinta. Pshtum, bravo. Pshtum, ej, ku nuk hike mbir. Unë mbir, unë, që aty s'hike. Po, unë pasur në kapër të. Na, da shku shkoj supermarketi dyt. Supermarketi dyt është tu, Jusuf. Na mujna edhe që knej me shku, do më thënë e për rrupi. Da, ajtë në dita nun. Okej, dhe ti e vjetë atër unë i iki, okej? Po. Vë të më afroju të mirë dhe më shoj boks me njerë, bish, bish, se e nëzër ka loqin nga mytaj. O, kry. Po, e këmë po një video një aty, njëni me pa pluma, o kam këshem një avjet për e me në gjyë, veç kur e ka të gjeshë të gërë, klap, ka! Ajo këmë pa pluma dhe kështë e ka të gjeshë të maje kanë të gjeshë të Hajde, djeman që ose ju pëlqenë gjësi challenge-a ju kisha lutë me komentu, do me thënë qëfar mendimi keni ju me bone me Jusufin challenge-a tjerë video këta 5. Ju kisha lutë me më kalzu qëfar ideje keni me bone me Jusufin. Apo Jusuf? Po. Jo më shmivo, vazhdojmë. Na Jusuf shko vjedhe, do me thënë shko me njerë, thëj mirë më rama, që shi jeni e njëmi kështë e për mashtosh, atër shko më shoj bosa, bim, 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 a u kry. Nalu, tash nalu.
mama, hai. Im joi și pleac. M-aș pe gașe trei ula. M-aș pe le mamu, da, le mamu. Le mamu să poliția poți. Cu șu pleac im joi. Cu fa șu pleac ia im șu e că zit knockout. E că knockout tu Yusuf. Ta și că n-a checkne de mă șu pui. Nu mă tai. Ce pici tu șe? Ce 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 bro. Hec. Hec și șola și șola nu na șoin. Șola s-a șe poliția, ta și mă nia elicopterul, e. Cu cup se mără dulea ca ruga une mă cuntot kneme hi. Hai, o, elicopteri, valla elicopteri mine. O, hi ta ce nu ca. Stu, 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 Yusuf, prit. A vă sume në tua, po nashe, bre, nashe dhe tu në tu nashe. O, jo, bre. Po, be, që Yusuf nga ka po, valla nga ka po. Që, a, be, që nga ka po, ik. Prek e spes. A, dështu, Yusuf, zdi shka po të ngoja dhe une ty. U, sa shumë kena këcy, hej. Po, he, ti që tu, besoj që i s'nashe. Shtu s'nashe. Që aty të tira të. A pe ce tu poli? Ce s-o tu napo? Sponașe Yusuf? Ala! Și uite sponașe! Nu sponașe, cu e kena... Ce, tietra ne kena ce tu? Cui se sponașe Yusuf? Nalu? Ua! Mă bietna! Dobre, jo, jo! Ce ta? Oh, po, vala! Iki șpe, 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 Far cover me mërë e lem një rahat? Shë përstat cover me? Cover me, asim mbrojëm një mu. Oh, oh, ku kena dalë, bashë në rrugë, oh zot ku kena dalë. Oh, që shpo gjuin pisa të. E ki bazuk që aty ve? Oh, jo, jo, e kena bo pa bazuk, jo, pa bazuk. O, bel kërësi të rekom tire. Jo, bre, ha, që, miro, s'pona shë, ta shpri tim që këni. E dhe porim që të Yusuf. Ajë, që o së shoj. Mos livrit, Oh, oh. Na lukuje na na, që këta këtu jam. Që? A di shalas na shumë Yusuf. Shala? U jam... U jam njoni. Oh! Mo! Mine po! Mo! Oh, oh, e kom myt tash ma shumë jula e. Këtë që tu këtë këtë shpejt. Ku, ku erdi polici e, për shër ku erdi. E, be, nonën, ku... Oh, oh. Na po, na, na, që këtë njëm bëhë së na shumë. Fytër ku të na delë për para polici. What the fuck? What the fuck? Po s'ponashojnë, Yusuf, s'ponashojnë, miro, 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 s'ponashojnë. Ku, ku, që shi kena ik, o zot? Ha. Që shi kena ik? Që shi do t'mullë bërë këtu? Me, ama. Me shka, me të sëmë do vërë. Po që shtu? Ha, që shi s'ponashojnë, Yusuf? Shtu dash? Ka dale, mos livrit. I shola s'nashojnë kryt. Ku po vinë mërë këta? Për shërë po vje këtu, ej. Ha, s'na ka po, Ala. Ala, s'na ka po, Yusuf? Ku, ku, ku na duli, fuck. Ej, pse mërë kuj na duli për para dhe s'na qitineve në mapa ty? Ku, ku sa palidhje, ej. Shumë palidhje, po kanë. Po ndush ta në kështu u kanë. Shka u kanë? Po ndush ta se kena po aty shka u kanë. Pa me une, qëpek në non stop mapën e këqyri, Yusuf. Pa dhe unë pe këqyri. Ti pe këqyri, shamami pe këqyri, shti. Kada, Yusuf, Yusuf. Pritë edhe pak. Po na delë për para një policë. Për para e kena një policë. Që ku po vje, pashtë e na. Që me ku po vje? Tek, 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 tek. Bravo, bravo, mi ka shkall për shkallë. Ikle. Që ku e kena atje? O, që, që, o, helikopterim do vërë. Jo, jo. Na e që tu po ujna. Të përduka. Shuj, shuj, shuj. A ma mund me të po helikopteri? Jo, bes mund s'ka helikopter, vetëm njerët janë. Hajde, ishola, ishola, po heken, heku mo, heku, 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 heku mo. Bravo, po heken, Yusuf. Edhe e kena supermarketin e fundit, jem me shku me vjellë. Me shku me vjellë supermarketin e fundit, fol, Yusuf. Edhe, a zgosim ala? Qysha e zgosim ala? Me luj. Po dhe, ala i lujnë dhe, ta mrim edhe që challenge-in edhe po shkojmë, Yusuf. Ku? Kërkunde? Stumë këto. Po luj. Vëtë me kuj challenge-in, po dhe me lujnë, na. A më veqë e qëtu edhe për këtë? Shumë zorë ke, shumë ke zorë me ikë policijës, ej. Ku sa zorë me ikë policijës në këtë 5. Kjo së normal, ja. Na ka metë edhe që kjo supermarketi, kjo supermarketi ka mukon 4 yllë në dokët ka në arë. Ja. Po nuk ka otri për 4 yllë. Kurja. A e sigur? Po. Jumë zbivo, ta që këqyrim. Ha, tu te, do më tonë te pumpa e benzines. Tu e kjena te... Ska shumë së 4 yllë. Ta këqyrim tash. Ani ti pa të ishka shumë. Ani tash edhe dita, pita shpik të ujtë Yusuf. Kena me shku, do të thënë qëtu mu shetë.
pikë tujt në shkolla aty te tunelli. Mirë rama, si, mirë dita, në fakt, që shenin, a kështë të asyzat, apo më rinë mirë, shumë mirë, a gëmë, që që përët, me kry, ta thej, kry, ta thej, o, nonën, tre ylla, prape, hajde, hajde, shpesh, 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 që shim shova me kry, Jusuf, njerë box, e qita në kao, ti shu plakune me kry, në shova, hajde, Jusuf, e kena, që to të fundit, me hi mas pari që kënej ka banesat, mas pari po im qështu, o, sa shpet helikopteri po vje. O, isha las nashe, kse, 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 kse. Bravo, bravo, kena kësi qëtu. Nuk po nashe. Spo na... Oj, ku na po, e, këqyreve ku na po. U, hi mazat. Shumë shpet na po, vi bre. Që po na gjun plus, e. Më mërë mos na gjun se sen zbona, vëtë me kena vjetë në supermarket. Nuk kena na armë me luftu me juve. O, o, Jusuf, keqin a këni. Qyre polis të kujen. Ha, spo nashojnë. Na po, helikopteri. Helikopteri, bre, shumë po nashe, mirë. Shumë pa lirë, ja. Ta shka kena me shkuse. Oho, sa kjerat policijës, ej. So normal kjo. Hajde. Ta shka kena që kënej me shku. Oho, mos gjuni, bre, se gjunajo mune me dek i ri. Te, te uj, ta shpo him. Hajde, 20 vjet i ki. 20 vjet i ka malo i ri, jo, Jusuf. Oooo. Që helikopteri, na te, ku, ku. Ta shkë helikopteri i lajmëron këta polis me kjera, këta me kjera vinë edhe qaq. Që ta shna hina në përkësi sene, në përshpija dhe helikopteris në shemo. Las të, ooo, ku kena himër është tu, rrugë pa dolje. O, që? Ta shina që tu mirë, jo, sina në dhe qaq mirë, për ta shina pak mirë. Dhe më thënë së në shë polici. Së që pa mirë? Helikopteri non stop për në një kej, o, zotë, së normal, pasha zotin e. Shumë... Ferrari! Ka dojnë, do vëtë se e hupën pak helikopterin qëtë. Do vëtë se e hupën pak. A për qyri shma pëmë ti? Po. Aha, për qyri shma pëmë. Uwe, non stop për nga gjungë helikopterit. Që shkri e ki kanal? Ja, qyri helikopteri, zorë kërë në posë të me një, ka? Po. Hypë mërë mo! O, s'mos. Që kënë e ki kanal? Kjo nuk ko normal, definitivisht so normal. Sa po hine për kësisene, badjohaj. Hajde, këtëse. Këtëse mërë o, s'po këtëse në për këta lulli. Po, nuk këtëse. Që s'po këtëse? Nuk në përbushe, për s'po këtëse. Heh, qëtu mirë është. Qëtu pakin, heh, mirë. Mirë është. Jusuf. Jusuf, Jusuf, Jusuf. Qëtu do të me hi, edhe mu shëf. Qëku e kena nalë, ku nalë kjerë. Skadar. O, jo në qupi kjerë, pasha zorin e. O, skadar, se s'la shon. Ka nxeri armën bile me nga po im. Kuku! Për mi kry! S'na ka po! S'na ka po policia për mi kry e potëm! Edhe tjetri! Qyre mëre! Uuuuj! Më më tha që të më më shem nuk shon! Kuku! Për mi kry në emi policia s'na ka po! Pa, pa da i dirë qëtë. Ka, ej. Edhe që duke, do me thënë, përfundimi challenge-it. Oh. Kjo shok, une qështu e ku menu pak, a shumë më konë challenge-i po. O doj, a në këqyre, vëqak. Ha. Ta mori një kërë, du me bodi shka. Po, Jusuf i ka me mori një kërë me bodi shka. Prit. Hajde, Jusuf, mere kjerin edhe bodi shka. Ne, se qake, Jusuf. Challenge-i u kry me sukses, i kena vjell 3 supermarketa edhe asë një... Asë një polit s'ka mujt me në në zonë. Qa dhe një përshkë me vjallë. Jusufi, ama me kjerë. E shini me kjerë sa letë është me vjallë supermarket. Apo Jusuf? Shumë letë është shumë kjeshtu me kjerë me vjallë, po në komë ke problem pak të policijës. Se policia në njeki non stop kish mujt me në ro, ama... A e po, dy polis për mi kry në hypën edhe s'mujten me në po. Po, u tha që aty hit! Bravo Jusuf, Jusufi tha që aty me hi edhe në hinem edhe u kry me sukses. Jusuf, ku përna qësht një neve tash? Ha? Ku përna qësht? Të supermarketi. Të supermarketi tjetër me vjell... Pore. Me vjell pore. Mune. Mare Jusuf, mare Jusufi. Hajde Jusuf, përshkojmë. A, do ishim kome muca. 1 kilometr, ej. Shumë ljarë bëjk i zgjedhë marketin, a është ma e madhe, a ka pore ma shumë ati e shka? U bë. Dhe më thënë ka pore ma shumë ati. Ej, Jusuf, vin dizeli bë. Që e sokë këmë atyë? Shaki? Sokë. A, po dhe mere pje pak.
Kur këqyrë që zovë këqyrë këtu në kamerë, e jo aty në monitor. Se për na thëjnë këqyrë në kamerë, më këqyrë në monitor. Qa në kamerë? Qa është në kamerë këqyrë. A ta me këqyrë në kamerë anda? A ta me na këqyrë neve dhe na me këqyrë kamerë në sot. Hajde. Ta është që shkime vjetë ti, kalzona pionin mas pori, që shkime ma shtu. Mas pori gjyra qëtu ti ka me thalë. O, da e jam qëshja qëtu. Edhe? Edhe. O, qëtu shumë vrë ta pas ka posvada. Qëtu ta barko i kjerin. Hajde, barko i kjerin. Hajde. Qup i kjerin. O, o, jo, ma, ma, ma. Jo, ma, ma, okej. O, a gja e? O, a ma të përqopi dhe o, më karamome. A gjaj e ma të përqopi më karamoli dhe jam shopi boks njerët. E, mër Jusuf, pat li gjoni. Bravo, Jusuf, tre yllat policis i kia pet. Skoda. Qy skoda? I iki, më shumë shpejt. I iki, sha? Ha. Ky për në ket? Shumë po blokohet, bre? Në sholon po blokohet, di shkama, shka ka s'po di? Si lag. Si lag. O! Ti po, me qëllim po ma bojsh? Me qëllim pja bojsh ti Jusufit. Aaaa. Aja, policia Jusuf, ta shë e hongë të kjeta. Skadet. Skadet, a mujsh mi ik? I kishë marrë atë kjeri viglante. Viglante, që faro viglante? A kjeri i s'po Supermanit me raketa. A, Batmanit. Po da? Vigjant. Po, a di që shiki, a di që isha i kisha po policis? Shka i kisha po? Me raketa i kisha gjithë. A, hajtë ta shë a mujsh mi ik ti policis me kjerë. Unë e porzit pa kjerë i ka në kom, tri herë i kom i ka tre yllat, ti ka këshyri me kjera po mëshmi i ka. Shumë let ashtë. Ha? A te i ki? Qa? Ku që? Ha? Bit. Unë e sa pesho s'kime mujt mi i ka as mas një ore, a i ki që as i i ki? Bit. Ku? Ula më pandaj. Gullë në bandë dhe. Po dhe... Sa që ku ti? Ishola së. Ku ishola? Që që ti në ka? A ti ikë june? Jo. Po ti s'po mujsh mi? Bo le mos si mytë se i bësh 4 ylla. 4 ylla i bësh, o Jusuf. Që e që që i këtë policijës? Që? Merëm simpi, doja, stone, matë mirë. Merëm simpi ti për me e që shgjot në armë. Unë e për te me marëm simpi që shgjot në armë. Ti nuk dish? E, marë Jusuf ka vedi që ku kena hi. Kena hi një rukë pa dalje. Pa tone, ma dole, ma dole, ma dole, ma dole, ma dole. Ku kësa policia këtu, e? Po që tu shumë një jalan. O, në ona, ku një në? Ha, na unë gullë të këta. Jo, jo. E ta shdo të më që, prap me i që ashtu më në kom. O, o, ta shvaloj kena me dek, se jo me i kën kom, po kena me dek. O, i bi përbi kullën. Edhe? Hybi. Edhe shka? Iq kur gjo, apet policia në që? Helikopteri në që? Po, bjoj ta kërsas! Ne, me kërsit leto është helikopterin, po... Ku është? Ste shumë helikopteri, po? O, lark! Shkove atje. Qire? Pas ka iq helikopteri. Po, qire ku është? Në, do shta tash mundu... Iq, shkove, shkove! Helikopteri. Pas ka shku helikopteri, po... Në tash në qëtua për mujna me ne. Shpresojmë që qëtu nëjë këtë policia, ha? Po vëndë s'ta ka po? Doko se vinë edhe ata në gjithën të në kujtë. Ha? Jo! Bravo, Jusuf! Qëtu rri edhe që ose i pështojmë policia që tash e përfundojmë videon. Jo! Unë e patallë t'i po! O, jo, doj edhe dishka që... Ja, ja, s'ka dishka tjetër në video tjetër, Jusuf! Video tjetër dishka tjetër! O, më të të gjilit! Që atë dishka... Mo, më sprek, më sprek, më sprek! Kam Policia në pehe kjo, sot më sprek. Fuck! Hajde marmo. Ku, ku. Sa ven i mirë, shtu mund që në përkullin adhe me ikë policijës. Hajde. Hajde marmo, heku. Edhe shok, misioni u kry me sukses. Stop, stop, Jack. Shka kalzo mirë, su, shka përdo shme kalzo? Qëra, o, fit një. Shka? Që shamë në të rëzë? Qëzë, Jack. Qërë që shtu të? A ti si qak më së qëtu? Ko, dhe e në më? Kam e të kërsi në dorë. A, shka nga pas ka kalëzu, a, se, a i të bënë edhe një që i bënë e të se? Ha? Hec, Mari! Okej, shok, marrë në shumë të përqinit. Edhe tja, edhe tja! Mos harin me bodaj, shok, komen, subscribe. Edhe mos harin me komentu në ide t'ju e në shka, do më thonë, që keni qef ju në challenge, të tjere, tjere. 1, 2, 3, 4,
five, six, seven, eight, nine, ten! Kalonimir diyem, kalonimir, kalonimir, ciao, ciao!